Deklarate forte Mikelës, nga Ana kam dashur të largohem nga programi. Mbrëmjen e dishme, Mikela Pupa ish konkurentja e emisionit të dashuris, ka qenë ftuar në një emision kundër të tjera ka folur. Ajo ka rikujtuar një nga momentet më të vështira në program, e kjo ka ndodhur pikërisht kur është bërë pjesë Ana Leshi, teksa ka para afrimitetin e saj me Rionin, me të cilin ajo doli çift, ka kërkuar që të largohet nga emisioni. Një moment kritik ka qenë kur Ana u fut në program dhe unë nuk e duroja dot afrimitetin, kërkova të largohem, por autorja Olca Muhamedi më këshilloi që për një moment dobësie, mos hidhja poshtë gjithçka. E shoh si të shkëlqen syt për atë djalë, ka thënë ajo. Mëtej Mikela ka thënë se koha do të tregoj se marrëdhënia e saj me Rionin është më se vërtetë.